le të krahasojmë konfiguracionin elektronik të tri elementeve të njëpasnjëshme nga grupi i parë i sistemit periodik, litiumi, natriumi dhe kaliumi. Mund të shohim se konfiguracioni elektronik midis tyre është shumë i ngjashëm. Të tre elementet kanë në shtresën e fundit elektronike nga një elektron. Elektronet që gjenden në shtresën e fundit elektronike të atomit quhen elektronet valencore. Le të shohim konfiguracionin elektronik të tre elementeve të njëpasnjëshme nga grupi i dytë i sistemit periodik, beriliumi, magnezi dhe kalciumi. Secili ka nga dy elektrone valencore. Nga kjo rrjedh se numri i elektroneve valencore është i njëjtë në çdo element të njëjtit grup dhe përputhet me numrin e grupit për grupet 1 dhe 2 të tabelës periodike. Le të shohim konfiguracionin elektronik të fluorit dhe klorit, që janë elementet të grupit të 17 të sistemit periodik. Ato kanë nga 7 elektrone valencore. Prandaj, numri elektroneve valente për grupet nga 13 deri në 18 është i barabar me numrin e grupit minus 10. Grupi 18 ka një përjashtim, sepse një nga elementet heliumi ka 2 elektrone valencore, ndërsa elementet e tjera të këtij grupi kanë nga 8 elektrone valente.